Për temat madhore të cilat e presim vendin, Lidhja Demokratike e Kosovës sot hapi konventën programore të kësaj partie. Kryetari i këtij subjekti politik, Lumir Abdixhiku, në hapjet e konventës tha se leadershipi kosovar, sipas tij pa vizion, ka vendosur Kosovën në anë të gabuara e duke i dhënë Serbisë sasje në agendat e veta. Lidhja Demokratike e Kosovës mbajti kuvendin programor. Kreu i partis tha se në programin e tyre do të përfshihen profesionist më të mirë të vendit në gjithsej 28 fusha programore. Konventa e sotme programore për LDK-n është jo vetë mundësi e regenerimit të orientimeve tona ideologike, po dhe si form mobilizuse e gjitha strukturave tona politike në Kosovë. Do të flasim për të ardhmen e djathtës së Kosovës, për politikën e jashtme në sferën e re geopolitike, për mërgatën ton, bashkëpunimin rajonal, do të flasim për zhvillimin ekonomik, arsimin e shëndetësin, për shtetin, sigurinë, mirëqenien e avancimin shoqëror, siç do të flasim dhe për qeverisjen lokale ku Lidhja Demokratike e Kosovës sot ka pushtet kryesor në Kosovë. Abdixhiku tha si leadershipi kosovar pa vizion ka vendosur Kosovën në anë të gabuara, duke i dhënë Serbisë qasje në agendat e veta. Mungesa e leadershipit në Kosovë për të prirë proceseve të mëdha transformuese e kam vendosur Republikën tonë në anën e diskordancës jo rallëherë me Perëndimin. Kjo përballje po jep Serbisë secilën ditë hapësirën e saj të avancojë në agjendat e veta e po i minon përpjekjet dhe prospektet euroatlantike të ndërtuara në dekada. Kjo konvent u përshëndet edhe me fjalë rasti nga zëvendës presidenti i Partive Popullore Evropiane dhe sekretari për marrëdhënie me jashtë nga kjo parti.